بوغل ما مدك ديوتا بوغالي بريتي بوغاليس هي سكول هذا شيء صار هذا جا غريف كوكو اكاديميه ده فورمي شكتين بوغال اكاديميه تولم توي جرموي شادو تو هذا يعني تاترا بي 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 دانو دانو فاتو ني باوز باوز كو كان باس ما كو بيبارا سي دو بوت شتيت بولغاريا شكنسي Skampas për kërgjohë. Po Bulgaria ka një vjetore në shtetë, ka përpa në Makedonija që në nëshinë e nëndët. Një vjetore në shtetë e ka. E ka një hukë, ka të Turkijë, ka një hukë, ka të Turkijë, ka shamomi. A dhe ka të shkësi. Ka da, ti pas të banë në dimi të në nëzori. Ta sofi unë, banë. I e pullën akademi shkenzën e tarëve, du të përmë një shtetë. A do qëmi të të rëturk, a lesh, a shqipta, a hamam, u sofi. Akademia Shkencëve të Natarëve dhe Kullën Doqë, që i ka dhënë mbreti urdhën. Gjithë të dohën, gjithë të dohën. Ta të rëtë turku vaj një nafë, bojë të turku. Në slavismi ka ndiku ma të erë. Edhe ato i përgjigje. Të ndua ka, që? Ishtë që kërë, që kauzove të e të me atë për shumë. Ta të rëtë turku. Të ndua. Ato i shkru i kështu, një pjali i shkru në akademia. Ha, i madhi mbret. I madhi mbret. Ma mirë një kuaj se një kajë. Kur do mërim selamit. Me cili kajë do mërim selamit, qashtu do të perovi. Ene ka përendini, dhe me thonë, ene në Rusin, ene me Evropën, të marëm selamekin, dalën dhe. Me cili kajë do mërim selamit, qashtu do të perovi.